Prefekti i Vlorës Besnik Dervishi i ka shpëtuar me shumë fat një atentati me C4 në makinën e tij. Automjeti tip Peugeot 407 me targa të Tiranës 5066N ka udhëtuar deri në oborrin e kryeministrisë me 200 gramë eksploziv të përgatitur për të shpërthyer me celular. Mbetet mister se si autorët e kësaj ngjarje kanë menduar të shpërthejnë një sasi të tillë lëndë plasëse dhe për më tepër kur do ta kryenin një gjë të tillë. Makina e prefektit të Vlorës po hynte në selinë e qeverisë rreth orës 9:30 minuta të mëngjesit dhe i është nënshtruar një kontroll i rutinë nga ana e gardës së Republikës, ku është pikasur një objekt mjaft i dyshim poshtë automjetit. Menjëherë është njoftuar salla operative e policisë, e cila ka bërë sigurimin e perimetrit, pasi kishte dyshime të forta se në automjet kishte lëndë plasëse. Pas kësaj pranë kryeministrisë kanë mbritur edhe forcat anti-eksploziv të policisë së shtetit, të cilat kanë konfirmuar një fakt të tillë, se poshtë makinës kishte lëndë plasëse të llojit C4 në sasinë e 200 gramëve. Pas gati një orë pune nga ana e efektiveve, është kryer edhe shpërthimi i kontrolluar i sasisë së lëndës plasëse. Ndërkaq në njoftimin e Ministrisë së Brendshme thuhet që do të ishte një shpërthim që do të kryej me celular, pasi janë gjetur dy kapsole, një detonator dhe një celular. Ndërkaq në vend ngjarje kanë mbritur edhe prokurorët e krimeve të rënda, të cilët kanë kryer hetimet paraprake dhe kanë mbledhur provat e nevojshme. Burime nga kjo prokurori bën me dije se kanë filluar hetimet për veprën penale të akteve terroriste. Ndërsa veti rrezikuar nga ky atentat, prefekti i Vlorës Dervishi është pyetur në prokurinë e krimeve të rënda për gati 3 orë, duke sqaruar pozicionin e tij me këtë ngjarje dhe itinerarin e udhëtimeve që ai ka patur ditët e fundit, ku bëhet me dije se gjatë 3 ditëve të fundit Dervishi nuk ka lëvizur nga kryeqyteti. Të njëjtat burime sqarojnë se pistat e hetimit janë disa, pasi është shumë herët për të përjashtuar. Pistat që lidhen me detyrën e Dervishit, konfliktet të mbajtura ndër vite apo të reja, po edhe situata e prishjes së ndërtimeve pa leje në Vlorë. Pas 3 orësh Besnik Dervishi ka dalë nga prokuroria e krimeve të rënda nën masa të rrepta sigurie, dhe së bashku me familjen e tij ai është marrë në mbrojtje. Ndërkaq prokurorët kanë kërkuar nga kompania telefonike të zbardhë të gjithë hyrjet-daljet e thirrjeve telefonike të kartës që ishte instaluar në tritolin C4, si dhe të dhënat e aparatit telefonik, nëse është përdorur nga ndonjë person tjetër.